marja me qenë ma e vogël si pranës si pranës tonë. Gjithsesi për ne ja vlen me ardhë me pak të vend, me pak të biznes ku zotni Irfan Fusha ka kolur sukses madh, nuk është i panjohur, në thonë as për neve qytetin e Gjilanit. Duhem si që ka qenë prezent kur në dojë hapja solemne e objektit të ri, komburin veterinar. Edhe ishte dhe pasu ishte pasimi me projektet e ndarë me suksese. Kjo është një shpresë për farme që në njeri një ndërmarrës i mirë që jem shumë shoshrisë në biznesin e tij, sigurisht do t'jetë vendit edhe në aspektet e tjera. Pa diskutim se një punë pa gjatë një sukses i madharijet vetëm me punë të dinjitetshme, me seriositet, me punë të dinjitetshme, me sinqeritet madh. Pa këto virtyte nuk ecë as një familje e zakonshme mbarë, aq më tepër një ndërmarrje e madhe. Kjo flet vetë do me thënë. Edhe ne shpresojmë që zotni Irfani do ketë të pranin e duke për qenë pjesë e Parlamentit Republikës Kosovës. Ky koalicion PDK, PD dhe partitë e tjera është shpresë për gjithë qytetarët. Shembulli i zotni Irfani duke funksionuar të konsiderueshëm punëtorë brenda bizneseve të tij, të lëmë në kuptu se këto gjëra mund të arritën kur bëhen në sektorin privat, pse nuk mund bëhen edhe në sektorin publik. Në anën tjetër, Partia e Drejtësisë ka dhënë një shembull të mirë për udhëheqjes me sinqeritet, me dinjitet, ashtu siç takon një kosovari, një muslimani, me kryetarin tonë partisë profesor Dr. Ferit Albani. Ne e dimë që ka qenë shëndetësia në Kosovë, nuk është një gjendje për të admiru ende, por gjithsesi legislatura që është përpunuar gjatë mandatit të kryetarit Albani, ministrit shëndetësisë, sigurisht se do të shërbejnë të ardhmë njerëzit në një kohë, por të largët do të referohen në punën e ministrit Albani. Ne shpresojmë shumë se nga ky koalicion, nga ky mision i ri i cili do të fitojë inshallah, Partia e Drejtësisë do të vazhdojë t'jap kontributin e vet në sektorin e shëndetësisë, po në çdo sferë tjetër. Në këtë sektor kaq të ndihshëm, kaq sprovues për gjithë Kosovën, aq më shumë për neve si parti konservatore, parti më e vogël, domethënë na ka dhënë mundësinë që sa të heqim me punën, aq edhe të krenohemi, aq të kënaqemi me sukseset tona, dhe t'japim shembullin më të mirë se në çfarëdo sektori, aty ku heqet me dinjitet dhe për interesat e qytetarëve, sukseset nuk do të mungojnë asnjëherë. Dhe krahas të arriturave të ministrit Albani dhe zotni Irfanit në nivelin lokal në biznesin e tij privat, ne shpresojmë se ky koalicion ka bashkuar njerëzit e duhur. Më përpara ndoshta kanë thënë se nuk ka njerëz mirë brenda listave, janë mësuar me fytyra të mjeta të përsëritura, ndërkaq duke sjellur njerëz të suksesshëm, familjar të mirë, njerëz me të arritura, njerëz personalitete, profesionist, të denjë për postet që i marrin, edhe do të ndryshoj e ardhmja jonë, domethënë nuk do të mbetet politika vetëm për njerëz të caktuar, por le të jetë politika për njerëzit e dëshmuar. Prizreni dhe Kosova në përgjithësi pa diskutim kanë arsye të forta të përkrahjen zotni Irfan Fushën, ka bërë bujë edhe në Gjilan mes fermerëve, domethënë burim është takim me fermerët, se është puna një program të USAID-it Amerikan me mostrat e qumshtit, merr lëvdratat më të mëdha dhe në këtë vizitë tonë që kemi pas në disa aktivitete në Prizren dhe në bashkëbisedim me ju, kemi dashur edhe ne të shohim diçka prej aktiviteteve të juja. T'ju shpjegojmë edhe ne juve se emri i Irfan Fushës nuk është i panjohur. Në qytetin tonë është emër që admirohet, është emër për cilin premtohet se do të përkrahet. Bujqësia është një prej sektoreve që karakterizon vendin tonë, është prej sektoreve më shpresdhënëse, edhe kryeministri tha që ka premtuar një shumë caktuar të fundit për bujqësinë për ta ngritur 50.000 vende të reja pune. Ne shpresojmë se kjo do të bëhet realitet, ne shpresojmë se pikërisht zotni Irfani do t'jap shembullin e tij praktik tani më të dëshmuar dhe bashk, jo tani më vetëm në nivel të Prizrenit, por edhe në gjithë Kosovën,
i kontribuoj shoqënisë në përgjithësi, ndërsa kaq me të arriturat e juaja nga se gjithë familja jemi të kyçur në biznes, le të krenohemi edhe ne edhe në vende tjera dhe në shtete tjera, nga se populli ynë është i shpërndarë, për këtë ne jemi të vetëdijshëm dhe kemi kjo na mundson që ne të proklamojmë produktet, punën dhe të arriturat tuaja edhe në vendet të tjera. Desha t'ju falenderoj për mikpritjen, faleminderit shumë që keni qenë gatshëm të pasë parasysh angazhimet edhe tuaja edhe tona, nga se ku shoh aq më tepër kur është kështu e ngjeshur në vetëm 10 ditë na kushton shumë, por që inshallah zgjedhen në të mirët, zgjedhen ata që popullit ja japin hakun, popullit ja vlerësojnë mundin, ashtu siç populli dhe vendi ynë e meriton, nga se kemi numër të madh të rinjve të papunë, të cilët i kanë syt ka persona të tillë, të cilët u japin shpresë për punësim, për avancim, dhe inshallah një herë për gjithmonë harrohen këto gjërat të këqija, këto dukuri negative që po ndodhin shoqërinë tonë, pikërisht për shkak të mungesës së punësimit. Pra, kur jemi te koalicioni PD-KPD, në një rënon udhëzimi që ne domethënë kemi një numër votuesish dhe anëtarësh që janë më afër praktikimit të fesë islame, në anën tjetër po ashtu praktikues, por edhe njerëz të dëshmuar në biznes, punësimin e një rënon dhe besimin në Zotin sa më fuqishëm në anën tjetër, janë ajo shtylla që premton shumë për të ardhmen e rinisë sonë, për të mirën e vendit tonë, për mirëqenien e qytetarëve tonë. Është edhe kryetaria e Ligës Partisë Drejtësisë në Gjilan, doktoresha Selveti Shurgoni, e cila njerit është edhe drejtor klinik në spitalin rajonal Gjilan, po ashtu dhe zënjushën Viktore Asiri, doktoreshe ardhshme në përfundim e sipërt Fakultetit Mjekësisë Përgjithshme, zyrtarët e Partisë Drejtësisë të Degës së Prizrenit, të cilët sot tanë ditën e kanë dhënë me neve në aktivitetet një pasnjëshme, dhe më vjen mirë shumë të edhe një herë që edhe ju keni qenë pjesë e vazhdimeve të aktiviteteve tona. Përshëndetje të nderuara, kemi kënaqësinë që gjendemi me ju. Nëse këtë vizitë e aranjuar, kemi cek në një tekst të veçantë në degën e Partisë së Drejtësisë në Prizren. Mirë po ndoshta ne keq kuptojmë se me siguri elektoratin Partia e Drejtësisë e kishte ftuar. Këtu ka ndodhur një keq kuptim teknik, a përndryshe në lidhje me zotëri Irfan Fushën, e kemi diskutuar çështën edhe në degën e Partisë së Drejtësisë, domethënë është një bashkëbisedë e njëjtë sikur atje. Sa i përket kandidatës Labinot Demi Mutezi, me siguri kemi informata prej ma herët se kjo ka qenë edhe kandidate për kryetare të komunës në zgjedhjet lokale. Tash është edhe në qeverisje lokale, është drejtoreshe drejtoratit të shëndetësisë dhe mirëqenies sociale, fal vlerave të saja. Labinotën kur e kemi kandiduar nuk kemi bazu vetëm në mbulesën e saj, se në Partinë e Drejtësisë kemi gra me mbulesa që nuk janë shkalojmë as ato, edhe ato janë vajza të shkolluar me vlera. Një vlerë të veçantë e kemi pa në arsitë e Labinotës, faktikisht shpresoj se do ta përfaqëson femrën shqiptare në përgjithësi, dëmësisht në Parlamentin e Kosovës, në veçanti vajzat edhe gratë me mbulesë, për to do t'jetë një dritë shëndije. Në zyrën ku punoj si drejtoresh klinike, ka pas shumë herë vajza. Ka nërë shumë vajza të unë me, kur e ka po që na e kemi favorizu, ose e kemi kërkruar Labinotën, ata kam po sikur një shpresë. Sikur një shpresë. Me të vërtet, me mësu, me kry fakultet, mos me pas të drejtë me punu, ose edhe ma keq edhe mos me pas të drejtë edhe shkollimin me kry veç pse i manifeston bindjet e veta në mënyrë publike, kjo është diçka e tmerrshme. Po falë Zotit, angazhimeve të kryetarit,
bashkë stafin e vetë, në marrëveshje ka qenë edhe parakusht për arritjen e koalicionit PDK. Falë Zotit edhe punës të paljashme të ministrit, kryetarit të Partisë së Drejtësisë, i cili e ka vendosur platformën e ligjit të shëndetësisë, sigurimin arritjen e sigurimeve shëndetësore, që është një arritje shumë e madhe, ty pas parasysh shpresat e varfra të popullsisë, që ndoshta më shumë i frikojnë smundjes për shkak të varfënisë, s'kan veçka me shku te mjeku, s'kan veçka me bleva, se sa që e qojnë prognozën e smundjes, a do tjetë prognoze mira apo e keqe, dash Zoti në janar të vitit 2015 me u jetësu ligji i sigurimeve shëndetësore, edhe në shtator të këtij ligji vajzat me shku pa gojë, pa dek që e kanë përreshtu të shkollë. Dhe dash Zoti të dalim triumfus në zgjedhjet e 8 qershorit, me premtimet e kryeministrit thaqë që do të krijoj një numër shumë të madh të vendeve të punës, me një kredi 1,5 miliard, dash Zotit të rrit mos të sillen shpejt me fakultete. Se me kry fakultetin, me kry magistraturë dhe doktoraturë me në jetën shpejt, është si shtar një ditë kryetari Agani është merr i natës. Faktikisht është merr i natës. Ose të rrit, zgjohen mëngjes, nuk din rruga ka me shku. Gjithë ditën në me, gjithë ditën jetë pa kuptim, nështë ata që kanë biznis edhe ata që kanë vendet punës, ose ne nuk vuj me kuptu, për me bo këvish për vete e është shumë e rëndë. Dhe dorë Zoti marrëveshja e koalicionit në sjellë sukses, edhe bashkëpunim të mirë, edhe një mirëqenie për gjithë qytetarët. Faleminderit. Nëse na jep një ideje, ne do kishim vazhdu me aktivitetet tona në fletë dhe një aktivitet tjetër, pastaj ne udhtojmë për Gjilan. I bëni të pala prej njerëzët një Irfanit, inshallah do në merr vendin e merituar, inshallah shpërblehet e Sigurisht se populli do ndryshime, do fytyra të reja. Do njerëz të dëshmuar. I caktuar për qatë, por i tim do me tamë për biznisasht, për ekonomi, a i vetë ashtë në qatë drejtim. Edhe se që le din që a i nuk është interesu me fitu të ndera ose me punume. S'kemi kur, kreti marim me mundi të nga. Faleminderit.